Kombet e Bashkuara dhe sigurisht me plot të drejtë për të përfaqësuar atë mënyrë që ata zgjedhin të përfaqësojnë. Nëse ata nuk kërcojnë dot tjerë sigurisht. Nga ana tjetër, Elianos, një tjetër moment i cili ka ngritur tensioni ishte edhe incidenti me raketën pranë bazës së NATO-s në Turqi. Mendon se mund të përfshihet ndoshta Turqia në këtë konflikt pas incidentit që ndodhi ditën e djeshme? Incidenti në bazën e NATO-s në Turqi, në bazë të pakta raportimeve turke dhe deklaratës së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, është lënë në mënyrë, le të themi, praktike, është lënë në heshtje, është në fillim me sa u raportua u mohua, më pas doli që kishte ndodhur vërtet, por që qeveria turke dhe ushtria turke nuk ka pasur një deklaratë të ashpër, dënuese ose për të akuzuar dikë deri më tani të paktën. Turqia ndosë ka dënuar jashtëzakonisht ashpër atë çfarë Izraeli ka bërë dhe fillimin e sulmeve izraelito-amerikane kundër Iranit, ka mbajtur një, le të themi, qëndrim krejt neutral deri më tani, një qëndrim fort të moderuar, ndoshta dhe praktik nëse mund ta quajmë, të cilët kanë gjithashtu kritikuar eskalimin e situatës në lindjen e mesme dhe kanë theksuar që sa më shumë që kjo luftë vazhdon, sa më shumë që këto bombardime, armiqësi dhe politikë jo logjike po emocionale, pra tani ndjenjat e kanë marrë revansh, nuk e kanë marrë më logjika. Lindja e mesme do të kthehet në një rreth zjarri i cili do ta përpitë të gjithëve. Dhe deri më tani të paktën, Turqia zyrtarisht ka ndaluar amerikanët të përdorin bazat ushtarake dhe bazën e përmendur për bombardime ose sulme ushtarake kundrejt Iranit, gjë e cila ka ngritur sërish, siç e thash, teoritë ose anës skeptike që vetëm pasi ata refuzuan që bazat të përdorej, ashtu si Spanja, ndodhen bombardime me dron. Kështu që sërish shumë kritik turk edhe analistë kanë thënë që ndoshta edhe ky është një tjetër provokim nga ana e Izraelit, për ta futur dhe gjithashtu Turqinë në lojë, dhe për ta futur atë në luftë edhe për të aktivizuar sistemet e mbrojtjes së NATO-s e të tjerë. Që edhe NATO të përfshihet, siç e thatë edhe ju, dhe për ta eskaluar këtë situatën. Po pavarësisht kësaj, Turqia ka mbajtur deri më tani, siç e thash, qëndrim neutral, e kanë dënuar eskalimin edhe sulmin amerikano-izraelit, por nuk kanë pranuar në asnjë mënyrë që të hyjnë në konflikt ose të lejojnë përdorimin e hapësirës së tyre ushtarake, ajrore, detare ose bazave të NATO-s për sulme kundër Republikës Islamike të Iranit. Qartë. Mirë, Elianos, për ta mbyllur, sepse jemi në fund, ndërkaq përkundër gjithë përshkallëzimi ushtarak, shumë vende po bëjnë thirrje për ulje të tensioneve, por sigurisht edhe rikthimin në diplomaci. Por me sulme që vazhdojnë çdo ditë, ndoshta shumë kush dyshon nëse do të ketë ende për hapësirë për negociata apo për diplomaci. Ti si e sheh, Elciano, ka ende hapësirë për ndonjë marrëveshje mes të dyja vendeve apo spirali i luftës është jashtë kontrollit tashmë? Atëherë, duhet theksuar fakti që iranianët e kanë mbyllur derën e bisedimeve. Pasi siç e përmendëm më parë, bisedimet po vazhdonin shumë mirë, produktive, u deklarua shumë shpesh në media pozitive, u gjet një gjuhë e përbashkët më në fund e të tjerë. Dhe siç e përmendëm më parë, iranianët u goditën me të pabesë pas shpine, gjë që ka shkaktuar edhe atë që mund ta quajmë zemërimin më të madh nga natyre pas vrasjes së liderit Khamenei. Dhe ndonse faktorët ndërkombëtar, Spanja, sidomos në Bashkimin Evropian, siç e dim, Turqia, Rusia, Kina e të tjerë kanë bërë thirrje të vazhdueshme për rikthim në bisedime, për një deeskalim të situatës të tjerë. Gjëja nuk duket kërkuar në këtë aspekt. Siç e përmenda më parë, emocionet e kanë marrë atë që mund të themi logjikën në revansh. Gjëja sa vjen eskalohet çdo moment më shumë. Impakti ekonomik nga ana tjetër që i luftës, miliardat e dollarëve të humbur të amerikanëve në infrastrukturë
fakti që Amerika sot paguan mbi $700 milion për ditë për luftën, që sipas statistikave të agjencisë turke të lajmeve Anadolu sërishmi, fakti që ka pasur shumë viktima civile nga ana e Iranit, duket se të gjitha këto faktorë ekonomik, ushtarak, material dhe në jetë civile kanë çuar totalisht në një ndromësim të dialogut midis dy shteteve. Dhe vetë Omani, sultanati i Omanit, i cili ka qenë historikisht dhe për një kohë të gjatë iniciatori i dialogut midis SBA-s dhe Iranit, në Oman para Gjenevës morën pjesë dhe u zhvilluan disa takime midis delegatëve iranian dhe amerikan, ka kritikuar ashpër televizion amerikane duke quajtur një minim të gjithë procesit të paqes, të gjithë dialogut diplomatik, të iniciuar nga Omani, nga Zvicra, nga vende të tjera të Gardishut Arabik ose botërore si Kina, Rusia e të tjerë, dhe e cila po na impakton të gjithëve ekonomikisht, me impaktin e jashtëzakonshëm ekonomik që ka pasur sidomos në Azi, ku Azia do të jetë rajoni më i prekur deri më tani, dhe të gjithë vendet aziatike, kryesisht ato që kanë thirrur më fort, sidomos Malajzia, për rikthim të dialogut, të përfundim të konfliktit të armatosur dhe të eskalimit të mundshëm të situatës, dhe sigurisht në vendet evropiane, të cilat sot janë në një përballje të drejtë për drejtë me SBA-n, siç e dim. Spanja ka mohuar dhe ka ndaluar përdorimin e bazave ushtarake spanjolle për sulme ndaj Iranit. Amerika ka tërhequr avionët dhe ka rezoluar gjithë tregtimin me Spanjën. Vendet e tjera të NATO-s njëkohësisht janë deklaruar neutrale ose me pavullnet për të ndërhyrë në të, gjë që ka shkaktuar sigurisht gënjim nga amerikanët, dhe dialogu në këtë pikë do të shpërpozohet nga evropianët, siç e thash, nga Omani, nga vendet aziatike si Malajzia, Kenia të tjerë, duke se nuk shndron kurkund, përderisa emocionet e kanë marrë në dorë situatën, dhe përderisa tashmë duket se kutia e Pandorës është hapur, dhe tyja palë nuk ka më çfarë të humbi. Irani nuk ka më çfarë të humbi tani. Negociatat dështuar, lideri i tyre u vra, izraelitët dhe amerikanët deklaruan zyrtarisht ata në luftë me ta, për çfarë ka për të humbur këtu, pse duhet dialog. Siç e përmendi dhe ministri i punëve të jashtme të Iranit në një intervistë për një televizion amerikan së fundmi. Ne e zhvilluam dialogu nuk dha produktivitet, ne u goditëm pas shpinjes gjatë dialogut. Pse duhet më dialogu? Çfarë u qëndron thelbi i dialogut? Gjë që sigurisht është potencialisht shumë e rrezikshme, pasi siç e dim, nëse kanalet e komunikimit mbyllen midis palëve aktuale në konflikt, mund të pritet gjithçka. Dhe ajo që ka qenë shqetësimi i madh i Kombeve të Bashkuara dhe Organizatës Ndërkombëtare të Energjisë Atomike ka qenë facilitetet atomike të Iranit dhe të Izraelit, të cilat nëse bombardohen aksidentalisht me qëllim, me sabotime të tjera, nëse do që ato bombardohen, impakti tyre ekologjik, por edhe në jetë civile, pasi tek e fundit do të jetë i shpërthim si një bombë atomike, ka për të qenë i jashtëzakonshëm. Ndërsa impakti i eskalimit të situatës dhe themi impaktit ekonomik të këtij eskalimi, ngushtisa e Hormuzit, puset e naftës, rafinerit të tjerë, duket se do të sjellë rrjedhimisht një eskalim të situatës në kontekst jo vetëm rajonal, po edhe në kontekst mesatar, nëse flasim për rajonin me zot lindor, në kontekstin Oqeanit të Djathtë, siç u përmendët me Sri Lankën, Indinë të tjerë, e deri në trazira të brendshme në shumë vende, të cilat do të impaktohen jashtëzakonisht prej këtyre zhvillimeve dhe po impaktohen, siç janë vendet aziatike, sidomos Azisë Juglindore dhe të Evropës. Flasim Gjermania, Britania e Madhe janë mund të impaktuar aktualisht. Ndalur sërish të gjeopolitika.